Mbrëmjen e djeshme, një nga çiftet më të dashur për publikun shqiptar, Luiz Ejlli dhe Kiara Tito, kanë qenë të pranishëm në një dasmë ku nuk kaluan aspak pa u vënë re. Moderatorja bukuroshe Kiara ka ndarë disa foto nga ngjarja, të cilat menjëherë morën vëmendjen e ndjekësve në rrjete sociale. Në pamjet e publikuara, ajo dhe Luizi shfaqen në një harmoni të përsosur, duke dëshmuar sërish pse janë kthyer në simbol të dashurisë dhe elegancës në showbizin shqiptar. Në fotografitë që kanë bërë xhiron e internetit, Luizi shfaqet i veshur me një kostum elegant ngjyrë të zezë, me detaje klasike që i jepnin një pamje serioze, por njëkohësisht shumë tërheqëse. Nga ana tjetër, Kiara ka zgjedhur një fustan ngjyrë vishnje me prerje delikate, që nxirrte në pah hijeshinë dhe thjeshtësinë e saj karakteristike. Të dy së bashku dukeshin si një çift i dalë nga përrallat, duke marrë komplimente nga fansat që i vlerësojnë për natyrshmërinë dhe elegancën e tyre. Në disa prej postimeve, Kiara ka ndarë edhe momente të ëmbla me prindërit e saj, duke treguar një anë shumë të dashur për ndjekësit e saj, lidhjen e fortë familjare dhe respektin që ajo ruan për familjen. Në një prej fotove, ajo shihet e buzëqeshur pranë të atit dhe nënës, teksa ndjekësit kanë komentuar se bukuria dhe pozitiviteti i saj janë padyshim trashëgimi familjare. Përveç pamjes së jashtme, çifti Ejlli ka tërhequr sërish vëmendjen për mënyrën se si përcjell dashuri e harmoni në çdo paraqitje. Luizi shihej shpeshherë duke e mbajtur Kiarën për dore, gjest i thjeshtë, por plot kuptim, që tregonte lidhjen e tyre të fortë dhe respektin e ndërsjellë. Në komentet që pasuan postimin, fansat shkruanin, Elegancë që nuk blihet me para, çifti më i bukur shqiptar, dhe Lum Luna Mari që ka prindër kaq të dashur e të kulturuar. Mbrëmja e djeshme u kthye në një moment reflektimi për shumë ndjekës, të cilët panë te Kiara dhe Luizi shembullin e një dashurie që nuk shuhet pas kamerave, por forcohet çdo ditë më shumë. Ata treguan se edhe në mes të zhurmës së famës, vlerat familjare, dashuria dhe respekti mbeten baza më e fortë e një lidhjeje të vërtetë. Një mbrëmje plot shkëlqim, ndjenja të sinqerta dhe elegancë që vetëm Luizi dhe Kiara dinë ta sjellin, duke dëshmuar se dashuria e tyre mbetet një nga historitë më të bukura që publiku shqiptar vazhdon të ndjekë me admirim.